Përshëndetje, jemi transmetim drejt për drejt nga Manza, e cila është në mes të Durrësit, në mes të kryeqytetit dhe gjirit të Lalzit, në rrugën që shumë kush nga shqiptarët e përshkruan gjatë sezonit të verës teksa shkon në plazh, por këtu ndodhet kampi i muxhahedinëve apo anëtarëve të Meg, i cili prej vitit të shkuar është pagzuar me emrin Ashraf 3, për shkak se 3 herë ka ndryshuar vendodhjen nga anëtarët e këtij komuniteti, të cilët me një shifër eksakte nuk janë ende në Shqipëri, nuk mund të bëhet publike, por janë diku ke 3500-4000 anëtarë të komunitetit që ndodhen këtu. E gjithçka ka ndodhur tashmë prej 72 orëve me eliminimin e Qasem Soleimanit, shefit të Quds, por gjithashtu dhe situatës të tensionuar ndërmjet Shtetit e Bashkuar të Amerikës, por edhe regjimit të Iranit apo shtetit të Iranit, masat e sigurisë këtu në Ashraf 3 janë shtuar. Kjo është një patrullë e forcave speciale e cila qëndron në perimetrin e jashtëm dhe forcave të ndërhyrjes shpejt, ndërsa në ambientet e brendshme të këtij kampi Ashraf 3, i cili monitorohet edhe nga policia apo siguria private, ka masa të shtuar. Po jo bëjmë një panoramim se si kontrollohen ato mjetet edhe me pasqyrën për të kuptuar nëse ka apo jo lëndë eksplozive në pjesën e poshtme, ndërsa kemi marrë një okay nga anëtarët e Meg, por edhe kampit dhe administratorët e Ashraf 3 për të futur në pjesën e brendshme dhe për të bërë një intervistë me ta, por gjithashtu për të kaluar edhe perimetrin e sigurisë, pasi edhe për mediat është një kusht i tillë. Do të futemi në këto momente për të vazhduar itinerarin dhe për të pasur një bisedë të paktën të shkurtër me anëtarët e këtij kampi për mënyrën se si ata ndjehen në Shqipëri, se si e shikojnë eliminimin e Qasem Soleimanit, por a janë sigurt apo jo dhe cili është komenti i tyre për gjithçka. Shteti shqiptar është quajtur dje, i cili është quajtur nga lideri suprem i Iranit si një shtet i vogël në Europë, si një shtet i djallëzuar i cili strehon terroristët e Meg, të cilët janë opozitarët e këtij regjimi. Në këto momente do duhet të kalojmë pjesën e kontrollit këtu, edhe më pas fullimi brenda, pasi fillimisht kemi depozituar. Do tentojmë live ndërkohë Arsen? Do të jemi live, do të kalojmë në pjesën e brendshme, atëherë është shmangur kontrolli për shkak se kartat e identitetit, por edhe bexhat e kemi depozituar më parë. Është dera Ashraf 3, e cila në këto momente do të kalojmë nga pjesa tjetër. Na kërkohet të kalojmë nga pjesa tjetër. Ndërkohë ne po ju ndjekim sigurisht me transmetimet drejt për drejta me kolegun Arsen Rusta. Do t'jetë pak e vështirë sepse do të kemi një komunikim në anglisht me pjesëtarët e stafit tu dhe do të bëjmë një përkthim. Hello, how are you? I'm Arsen from Report TV Television. Very welcome. Who are you? I'm Besat Safari. I'm the legal advisor for the MEK in Albania. Your name? Besat Safari. Jemi këtu me Besat Safarin, i cili është këshilltari ligjor i anëtarëve të Meg dhe kampit Ashraf 3. Why you have named Ashraf 3 this place? Ashraf 1 was in Iraq when we were stationed there for a long time, and many people were killed. And of course, the name continued to Ashraf 2, it was the second place, and now it's Ashraf 3. That resembles the name of the people who love freedom and fight for democracy in Iran. Quhet Ashraf 3 për shkak se Ashraf 1 ka qenë në Irak, e më pas Ashraf 2 aty ku janë vrarë shumë njerëz, dhe me pozicionimin e tyre këtu në Manëz ndërmjet Durrësit, gjirit Lalzit po e Tiranës, janë vendosur me këtë emër ku ndodhen shumë njerëz të cilët sipas këshilltarit ligjor të kampit të Meg këtu duan dhe janë të dhënë pas lirisë. Could we enter inside? Please. Okay. What does it mean? This building here. This arc is the symbol of the Iranian democracy 120 years ago when we had the constitutional revolution starting from that time. And then we had a parliament which was elected by the people freely, in free elections. And that is the symbol of the parliament at that time, which was over the entrance of the parliament. So it resembles our past history, that how much we have valued for democracy and parliamentary democracy in Iran. And unfortunately, at the moment, it's all demolished by the mullahs ruling the country. And we have just executions and brutality. Është kampi i cili është një harku, është një ndërtesë e cila është harku i lirisë që përshkruan apo përcjell mesazhin e Iranit lirë kur ka pasur një regjim parlamentar dhe
përfaqësues politik që zgjidheshin nga populli dhe tregon atë çka bëhet sot për lirinë, por sipas këshilltarit ligjor këtu, gjithçka sot në Iran është e uzurpuar nga regjimi. How the people live here? Are they safe? Are they afraid? How you live here? More than 1 year, huh? 1 year. Yes, it's more than 1 year that people have You live here. How you live here? Uh, Could you explain for our viewers? Yeah. In fact, as Mujahideen members and the MEK, people are safe in Albania. And the only thing which will help for the security of all the European countries and also Albania is the language of decisiveness against the Iranian regime. As there is decisiveness regarding and towards and approaching the Iranian regime, Europe, the world, and particularly Albania will be safer. And we are very thankful to the government of Albania for expelling the Iranian regime's ambassador who was involved in terrorism in this country. This makes Albania much safer. I pyetur nga Report Televizion se si ndjehen anëtarët e me këtu në Manëz, shprehet se ndjehen sigurt, ka një jetë normale, si dhe janë falendërues Shqipërisë që sipas këshilltarit ligjor të kampit këtu në Ashraf 3 në Manëz, ka dëbuar ambasadorin e Iranit për shkak se ishte përfshirë në aktivitete terroriste dhe për këtë ata janë mirënjohës Shqipërisë. You have seen the situation, the last situation between Iran and the United States. How you have seen it? Something to say, a situation that is a critical moment. At the And moment, one of reasons maybe aren't you, the part of MEC. yeah, the situation between US and Iran is now tense and tension is escalating. And of course, it will die down if US, and which is at the moment doing, and the world will show firmness towards the Iranian regime, because the only language that the Iranian regime understands is the language of firmness. And as the other parties are firm, the Iranian regime will back down, and we will have less terrorism, less tension, less war. If the other side, just play down the situation, then we will have war, unfortunately. Shpreh se është një situatë e tensionuar, e kanë ndjekur, por presin dhe kanë pritshmërinë e rënies së regjimit të Karemanit, I cili është lideri suprem I shtetit të Iranit. Ndërsa nëse nuk do të ndodhë kjo, atëherë dhe situata sipas një prej profesuesve të MEK do të tensionohet edhe më shumë. You have heard yesterday Karemani, he has said that in Europe is a little place that is like or do game like devil, but not in name Albania, that have accommodated you, the terrorist organization, let's say MEK. Is this true? Are you terrorist? Okay. In fact, what we have been fighting for is, of course, has been democracy and freedom in Iran. So the Iranian regime and Khamenei, as they are, suppressive government and suppressive regime, so anybody who fights against them and tries to bring democracy to Iran, they label them as terrorists, and the countries who are also hospitable towards these mujahideen, then they will be named the same. We have a saying in Farsi which says that what they are, they attribute it to the others. So the Iranian regime and Khamenei are known as the godfather of international terrorism. So this is what they are, but in order to escape this, they attribute it to the others. Ajo çka ata janë ja u atribojnë të tjerëve. Ata njihen si babai I terrorizmit në botë dhe cili kundërshton duke promovuar demokracinë, ata do t'i konsiderojnë terrorist dhe përgjigja e përfaqësuesit ligjor të MEK është se nuk janë terroristë, por luftojnë për demokracinë. Në fakt në këtë transmetim të drejtë për drejtë Aida, unë do doja të ndaj edhe një detaj tjetër të cilën do ta kemi këtu. E teksa situata është e tensionuar në 72 orët e fundit me eliminimin e Kasem Soleimanit, këtu në kampin e MEK po bëhen përgatitjet për një festë e cila pritet të ndodhë ditën e shtunën. What you have to celebrate in Saturday? Could you explain? It's the New Year in your tradition?
Okay, on New Year, I would like to say to all the Albanian people that Gezuar Vitineri, because it's the Albanian New Year, but our New Year, it's in March. It's same as Sultan Nowruz, the same day, which starts with the first day of the spring. In March you have the New Year. In March, 20th of March, we have the New Year. Okay, and Saturday what you have to fast? You are preparing a fast, I have heard outside. The first year is for the freedom of the political prisoners in Iran under the Shah, because then we had the revolution against the Shah for democracy and freedom in Iran. And on that day, it was the last group of political prisoners were freed from Iranian prisons. So people, many of them here, were also imprisoned by the Shah's regime, the previous regime. So they are celebrating this. Atëherë të vitin e ri, sipas traditës të tyre, kanë ditën e parë të marsit, ndërsa të shtunën do të festojnë lirimin e të burgosëve politik të fundit kundrejt regjimit të Shah, dhe in which day? 10? It was in or yes, 11? Yes, 11. In 11 January you have to... Yeah. No, 11 January, it's the festival is for that here. Okay. Dhe këtu në 11 janar do të ketë një festival ku do të ketë aktivitete kulturore. Let me make a question. Could we go together inside? It's possible? Yeah. Which is your every day that you live here? What you do? How you live? People here do different things. For example, myself, I do it for the legal activities. We have our people who are securing the camp. We've got people who are doing the logistic for the others. And there are people, we have also, for example, doctors and that are attending to the people for the patients. And we have many people here who are now busy writing the memoirs of the past, and the way that they have a struggle for the freedom in Iran. They all have stories. Some of them have been political prisoners under torture for many years. And therefore, there are many others who are transferring or are the voice of the people who are oppressed in Iran at the moment and try to make their voice heard throughout the world. Janë shumë njerëz, shumë anëtarë të MEK, të cilët jetojnë këtu, kanë detyrat ndryshme, për shembull zotëria është përfaqësues ligjor, por ka doktor, ka mjek, ka dhe prej atyre të cilët janë duke shkruar historinë e të shkuarës së tyre. Let me be clear. Some of them are writing your history, your past history. Exactly, because they have been part of this history for struggle for freedom in Iran under the Shah, and also with this religious fascism ruling the country now. So they are writing their memoirs now. Pra, brenda kampit ka dhe për atyre që janë duke shkruar historinë për të shkuar, po e gjithçka që janë përballur me regjimin, ndërsa nga ky transmetimi drejt për drejt këtu nga Ashraf 3, unë do doja të bëja pyetjen e fundit dhe një herë për këshilltarin ligjor, i cili është personi që na ka marrë autorizimin për të komunikuar në këtë transmetim drejt për drejt me Report Televizion, po edhe hapësira që neve na lejohet futemi është deri tek harku që është këtu dhe sipas tyre është harku i demokracisë dhe i lirisë kundër regjimit të Iranit. In this situation, you are more safe or more afraid? Do you live secure here? Because, let's say, Iran can attack here or no? Our security here, fortunately, is provided at the moment inside the camp. But as a general, we are always under threats of the Iranian regime terrorism in any country, in United States, in Europe, in Albania. Have you been attacked any time in Albania from how you say Iranian regime? In fact, there was a planned attack which was revealed by the chief of the police, Albanian police in October, which revealed the Iranian regime's terrorism, which was involved with this Qasem Qasem Soleimani, who was killed. He was conducting this operation in Albania, which fortunately by the police here it was discovered and foiled. And that was the last one that we heard about. Thank you very much. Thank you very much.
Të pyetur nëse ndjen sigurt apo jo, shprehen se këtu brenda kampit po, por do duhet një siguri edhe jashtë saj, dhe nëse kanë qenë apo jo ndonjëherë në fokusin e një sulmi nga regjimi i Iranit, siç ata e konsiderojnë, është shprehur se gjithçka çka tashmë është publike i përket muajit tetor, kur edhe policia e shtetit ka bërë një qendrim zyrtar ku pas celulës që sipas policisë shtetit ndodhen në Shqipëri, ishte Kasem Soleimani, shefi i Quds, forcave të Quds në Iran, i cili tashmë është ekzekutuar. Ndërsa nga Ashraf 3 këtu nga Manëz e Durrësit për Report Televizion Arsen Rusta, gjithçka që transmetuam.